Situata e sigurisë në përshkollat e komunës, suksesi në periudën e parë dhe dhjushmëria kanë qenë në fokus të një takimi të këshillit të prindve të komunës Ferizajt. Me këtë rast të shtënë se niveli sigurisë në shkollat e komunës mbetet në nivelin e kënaqshëm, teksa është kërkuar që të punohet më shumë në ngritjen e cilësisë së mësimit në përshkollat. Duke marrë parasysh sigurinë në tërësi, sipas kompetentëve për siguri, gjendja është e mirë. Mund të them, në krasje me vendet tjera, në përgjithësi, gjendja sigurisë është më e mirë se në komunat tjera, po kuptohet, ka aty këtu gjona që levizin. Kemi një situatë shumë qitë, një situatë kontrolume, dhe nuk kemi thua se problemet moja në përshkolla përveç se disa të rinjëve që ku pas ku i takujmë në përshkolla që nuk e në të njëta shkolla. Ne kemi planet operative, të gjitha planet operative që kanë qenë 9 vjetë, janë pashtu e si vjetë, me rruba civile, me polis patrullus, me polis sektore, me polis jetuesis, pashtu e me njësitin e antidrogës. Dhe të shtimi, patrullim me rrët shkolla është obligimi gjithë polisve, edhe sidomos i policisë, stacionit policisë në Ferizaj. Për momentin, situata është e qetë, kemi një bashkëpunim të shkëlqyshëm me të gjithë drejtarët e shkollave, pashtu me drejtërinë e DKA-s në Ferizaj. Niveli i cilësisë në shkollat e komunës mbetet sfidë. Drejtuesit e këtij institucioni kanë thënë se duhet të punohet më shumë në këtë drejtim, kur dihet se ky nivel në vazhdimsi ka shënuar rënje. Ndërsa anëtarët e këtij këshilli kanë thënë se ka lëvizje pozitive në këtë aspekt, ndërsa kanë sjellur momente të angazhimit në shkollat prej ngavinë. Po ne zakonisht si këshilli prindve kërkojmë që së bashku me organet relevante, me shkolla, me drejtorit arsimit, të bashkëpunojmë në atë parë për ngritjen e cilësisë në arsim, që çdo vit është duke ra ngritja e cilësisë në arsim, kështu që mendojmë që për një bashkëpunim të përbashkët do të arrijmë qëllimet, por ndryshe nuk po flitet që ka sukses në këtë lëvizje. Ne si prind jemi të angazhuar që të jetë cilësia më e mirë në procesin edukativ arsimor, si dhe siguria kësaj rrode, apo në këtë gjyturin e parë që po kalon, e që kaloi në shkollën konkretisht Gjon Sereqi, është niveli i organizimit të punës është i kënaqshëm, prindët janë të angazhuar edhe sigurisë së nxënësve, në bashkëpunim me policinë, e stacionit rajonal të Ferizajt, kështu që përkushtimi është në nivel dhe mendoj se në qoftë se vijojmë në këtë mënyrë që kemi filluar si vjet, rezultatet nuk do të mungojnë si në siguri edhe në procesin edukativ arsimor. Arsimtarët janë të angazhuar kështu maksimalisht, në endi qetësia në shkollë, falë drejtorit, të cili është jashtëzakonisht duke janë menaxhu, jashtëzakonisht mirë shkollën, bashkëpunimi nuk mungon si në relacionit të kanë që pedagogjike, dhe mine prind shkollë dhe nëzëns është nivel. Aty këtu ka në i problem një vogën, por nuk dhe thotë që situata nuk është e kënaqme. Në shkollën Gjon Sereqi, mendoj se jemi ka e për cjedhim punën ashtu qesh i kohi edhe prindit, edhe nëzënsit, po edhe procesin dhe kua djarë së marë. Ky takim ka qenë i pari për këtë vit, me këtë rast u aprovua dhe plani i punës së këtij asociacioni, që e ka një ndikim të dukshëm në mbarvajtjen e procesit mësimor në komunën e Ferizajt.